ka 26 vjet në pushtet, kërkon të rrihet edhe 50 apo 100 vite pa luajtur nga ajo karrike e zaptuar. Ka lënë shëndem bletve e sillet bosh në koshere, kanos me vrasje këdo i trazon pushtetin. Është në verë më i keq se Hoxha. Do mbretroj zukat publikisht, sepse nuk ka kush në ndalon. Kur mos tuaj kur, vetëm ne ekzistojmë, thot qoftë largu i krisur mbi qafë. Do me thënë vetëm unë, asnjë i çmendur nuk konkuron kështu, asnjë mendje humbur. Diktaturë zyrtare, kush e bën sundues, rrafshuesi në çdo institucioni. Ka 10 radosje në prokurorinë e posaçme, ku përmendet emri i tij e të gjithë familjarëve të tij përveç të miturit. Nuk e thërret dot asnjë prokuror, ndonse prej 3 vitesh bëjnë përpjekje boshe. Në të kundërt marrin zvarr këdo flaka i nga partia, qeveria apo në përbashki. Ka përdorur grupe kriminale e mafioze për të fituar zgjedhje parlamentare dhe vendore. Të dhënat janë në përdosje vendase të partnerve me përgjime procedurale, sipas formës së kërkuar nga ligji. Bëri bashkitë dhe kuvendin stalderash e çakejsh, duke mandatuar çdo lloj kafshe që mbush stomakun e tij politik. Ka ndarë paranë pronën publike, investimet, pasuritë e natyrës së të Zotit të këtij vendi, duke bërë ortakëri të detyruar me krimin e organizuar. Ka mbushur e futur në përthas gjithfarë diplomatësh duke i kthyer në eunuk, sapo takojnë bakshishet e tij financiare apo emocionale. Ka një vëlla me një mal dosje akuza, por e qeras me një klub sporti. Duke mos harruar skedinat e kokainës apo call centerave, Bitcoin, garancive si xhol mes të zezës e gris në përfushata zgjedhore. Ja ka dalë si që thoshte një politikan gjerman muaj më parë, të jetë kryeministri më i mirë që ka pasur ndonjëherë Serbia. Ka mundur të zbraz popullatën mbi gjysmën jashtë vendit duke masakruar mundësitë. Ka hapur parcela duke mbjell zhbërjen demografike me 7 apo 8 racione me mira refugjat nga i gjithë planeti. Ka investuar jashtë Shqipërisë me miliardat e sajuara në Shqipëri. Ndaj ndërkombëtarët janë bërë një dorë guakësh sepse janë sqeposur me kafshata kudo. Ka privatizuar çdo gjë, ka kriminalizuar shumë gjë, ka lënë shqiptarët pa asgjë. Nëse gjithë kjo vrasje masive, ky genocid nuk të emërton vrasës, e heqim si fjalë nga fjalori, dhe ende gjezdi si lirë duke bërë gjithë një emërën të njëtën vepër. Kjo nuk zgjidhet duke ju lutur Zotit, por duke bindur Zotin.